Video kolumn me titull Analistët e Prishtinës. Sa pare, aq muzik. Her me thas merdare e her në morin. Sinqerisht mendoj se ka shumë hapësirë për të kritikuar qytetarët shqiptar të Maqedonisë së Veriut, pastaj edhe qarqet intelektuale të këtushme, kulturore, akademike dhe sidomos ato politike. Dihen mirëfilli dështimet spektakolare të faktorit politik shqiptar këtu në Maqedoninë e Veriut. Mjafton të përmendim vetëm rastin e zyrtarizimit të gjuhës shqipe, që as për 35 vite demokraci nuk arritën ta zyrtarizojnë në një rrafsh me gjuhën maqedonishte. Të mos flasim për aferat e montuara gjyqësoro-politike, ku shqiptarët e pafajshëm pa kurfar provash me vite të tëra mbahen në burg. Nuk dua të flas për organizimin apo mos organizimin e shqiptarve si shoqëri këtu në Maqedoni. Për politikën as që ja vlen të mendohet. Edhe pas 35 vitesh ngelëm popull pa embër, 20%. Të gjitha kritikat nga Prishtina e Tirana do të ishin të mirëseardhura për ne. Kuptohet kur kanë qëllim të mirë dhe kur paketohen me një mozaik të thukt, argumentesh e etapash implementimi, por jo edhe kur kritikat kanë një prapavi politike dhe nuk kanë të bëjnë fare me interesin politik të shqiptarve të këtushëm. Fatkeqësisht, ditëve të fundit, jemi para një fushate të mirë menduar dhe me prapavi puro politike, që vjen nga Prishtina, por si duket e kurdisur dhe dirigjuar edhe nga Tirana. Ashtu krijohet përshtypja, nëse merr parasysh mozaikun e zhvillimeve dhe sidomos përvojën e deritanishme të zhvillimeve të mirë kurdisura në relacion Prishtinë-Tiranë, por edhe në Shkup. Ky trekëndshdjalli njihet për funksionim perfekt, i shoqëruar edhe nga mediat e oligarkëve nga Tirana e Prishtina, sidomos gjatë trazirave në veri të Kosovës, kur me veprime më shumë hidhte mjegull mbi atë që e shkaktonin strukturat paralele serbe, sesa i mbështeste autoritetet legjitime qeveritare kosovare në përballjen me gjendjen skajshmërisht të rëndë dhe jetike në veri të Kosovës. Pra, kjo fushat bombardimi e shqiptarve të Maqedonisë nga analist apo gazetar nga Kosova, që janë pjesë e skandaleve të shumta në Kosovë e Gjetiu, sidomos atyre që herë janë dëgjuar duke biseduar edhe me kriminalin e famshëm të Kosovës, Milan Radonjić, ku ju dridhej buza e zëri, të mbush me shumë dyshime se diçka e madhe po dirigjohet nga distanca për qëllime djallëzore. Ajo që më bëri përshtypje është koincidenca momenti se këta analist gazetar u aktivizuan pikërisht kur kryeministri Rama filloi seriozisht të ikë të dridhet pushteti nga protestat masive që po ndodhin këtyre ditëve në Tiranë dhe kur pikërisht Rama filloi të hedhë akuzat herë në Maqedoni, herë në Prishtinë, biles edhe më tepër se kaq. Duhet kuptuar edhe atë të shkretin, se për herë të parë është në hall të madh dhe s'ka nga t'ja mbaj. Por gjithsesi nuk e kuptova se pse i nevojitet misionarllëku i gazetarëve nga Prishtina që njihen për biznes edhe në veri të Kosovës, ku kanë patur allëzhverishe milionshme me serbët. Nuk e di nëse kryeministri shqiptar e din se pikërisht këta analist, deri tani pothuajse haptas nuk i kanë kritikuar kur politikat destabilizuese të strukturave paralele serbe në veri të Kosovës, e as që janë marrë ndonjëherë seriozisht me pozitën super diskriminuese të shqiptarve të Maqedonisë së Veriut, siç janë aktivizuar sot. Përkundrazi, ata dalin bashkëpunëtorët më të ngushtë të Radonjićit dhe kriminalëve të tjerë politik, të cilët brenda natës u bën milionerë. Gjykuar sipas zhvillimeve që koincidojnë me njëra tjetrën, kjo më së shumti i ngjan kërkesës për spostimin e vëmendjes nga protestat në Tiranë, duke e kthyer fokusin në lehjet e analistëve të Prishtinës që kërkojnë të përplasen me shqiptarët e Maqedonisë së Veriut, vetëm e vetëm të krijohet një vatër tjetër jashtë Tirane. Kjo punë është shumë e rrezikshme, sepse ka mundësi të ngjallë dhe shkaktoj përplasje ndër shqiptare. Janë pikërisht ide dhe tendenca të cilat me shekuj i ka përgatitur dhe në disa raste dhe realizuar qarqe të ndryshme nga Beogradit.
përçarja dhe mosmarrveshjet ndërshqiptare momentalisht ju levërgjisin dhe konvenojnë vetëm atyre që politikisht janë në hall të madh e që janë futur në rrugë pa kthim. Disa herë në kolumnat e mia kam shkruar se përfshirja e analistëve e gazetarëve misionar nga Kosova dhe Tirana si Baton Haxhiu, Blendi Fevziu, Adriati Kelmendi, Buzhala e të tjerë në çështjet e shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut, më shumë i ka dëmtuar interesat e shumicës shqiptare sesa i ka ndihmuar. Në fakt, nga rreshtoheshin këta misionar gazetarie, ai opsion politik apo çfarë do qoftë ai, pësonte humbje gjithandej, e sidomos në Maqedoni. Disa prej këtyre misionarve kanë shkruar shkrime afirmative për ish-kryeministrin e Maqedonisë Nikola Gruevski, pikërisht në kohën kur ai shqiptarët i friksonte dhe diskriminante. Pikërisht këta tipa misionarësh erdhen para ca vitesh për të na bindur neve këtu në Shkup se zgjidhja e Talat Xhaferit për kryeministër me afat dhe ingerenca të kufizuara të turpshme është akt historik. Nuk mendoj se Rama ka vendosur të bëhet viktim e analistëve e gazetarëve të cilëve, sipas dyshimeve, Beogradi me thas u sillte honoraret në Merdar, vendkalim kufitar mes Kosovës dhe Serbisë. Të tillët ishin mësuar të shkruanin ose debatonin në emisione televizive me orë të tëra, por a priori për këtë kërkonin garantimin e honorareve të majme nga oligarkët, biznesi të cilëve bazohej në relacionet me Beogradin. Si duket të mësuar nga kjo eksperiencë, tani të njëjtët e duan edhe nga Tirana në qafmorin. Krijohet përshtypja se këta analist i thtarë të lekëve me thas në kufi, kësaj radhe e kanë ndruar spostuar destinacionin nga Merdarja në qafmorin. Sa shpejt e mësuan leksionin, sa pare aq muzik, herë në Merdare e herë në qafmorin.